edhe të siguruara nga ekipi I betimi për drejtësi, dëshmojnë se avokatjat e utazhini potoku, më 22 qershor të vitit 2015, kishte përfaqësuar 4 lënd të miturve në departamentin për të mitur. Angazhimi I saj ishte bërë sipas detyrës zyrtare. Angazhimi në këto 4 lënd për të mitur, brenda një dite, ju kompenzua asaj me 256 euro. Kjo avokate ishte angazhuar sipas detyrës zyrtare, edhe në dy rastet të miturve, më 17 dhe 23 qershor të vitit 2015, për të cilat ishte kompenzuar me 128 euro. Betimi për drejtësi ka kontaktuar me avokatën Xhini Potoku, për të pyetur se si ka arritur të përfaqësoj 4 lënd të miturve brenda një dite, por përgjigje e saj ishte urime suksese. Suksesi nuk ishte munguar as për avokatën Xhini Potoku, e cila si pas hulumtimit të ekipit betimi për drejtësi, rezulton se gjatë vitit 2015 prej angazhimit si pas detyre zyrtare ishte kompenzuar nga këshili prokurorial me 1860